Në një bisedë tjetër tani në Bon Bon do të flasim për ditën ndërkombëtare të rinjve. 12 gusht e shënon po këtë ditë, ndërsa në studion e Bon Bonit e kemi një të ri i cili mbron interesat dhe synon që të avancojë më tej të drejtat por edhe pozitën e të rinjve në Kosovë. Po flasë për Abdulla Hasanin, kryetari i Këshillit të Rinisë Evropiane të Kosovës. Mirë se vjen takimin tonë, faleminderit dhe urime ditë e të rinjve. Mirë se ju gjej, faleminderit për urime edhe juve për ditëlindjen, me qenë se e keni në një ditë veçantë si që është 12 gushti, dita botërore të rinjve. Pikrisht. Mirë, nëse flasim, ku flasim fakt për gjendjen e të rinjve në Kosovë, dim se nuk kemi shumë pikë pozitive për tregu, por ju si Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës, ku i shihni aspektet më të dobta në cilat ka ngelë, nëse mund të them kështu, rinia e Kosovës? Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës gradualisht, por çdo herë i gatshëm që të mbrojë interesat dhe të plasojë kërkesat e të rinjve tek institucionet e vendit, ka gjetur shumë mangësi në sektorin e rinisë. Duke pasur parasysh të rritë e Republikës Kosovës, problemet kryesore i kanë mosarsimimin cilësor, delikuencën të mitorve, mos siguri në shkolla dhe universitete, si edhe papunësia e të rinjve, dhe tash tek në kohët e fundit edhe ligjeratat fetare që po e dëmtojnë edhe imazhin e Republikës Kosovës dhe po e dëmtojnë të rritë e Republikës Kosovës. Si po gjithë në të rinjë përbalë gjitha këtyre vështërsive, edhe ofrimeve, shërbimeve që ju bëhen, qoftë nga aspekti edukimit, qoftë në çështjet e tjera. Të rritë e Republikës... A janë të rinjë thanë sa duhet aktiv me qëllim që të kërkojnë të drejta të tyre? Të rritë e Republikës Kosovës kanë qenë dhe janë aktiv që të kërkojnë të drejta të tyre, të kërkojnë një zhvillim dhe integrim të tyre më të devotshëm, më të madh dhe me qenë koherent me bashkëmoshatarët e tyre evropian dhe zhvillimet kudo në botë. Të rinjtë e vendet janë shumë aktiv, por mos interesimi i institucioneve, karshi kërkesave të rinjve, ka bërë që të rinjtë e Republikës të Kosovës të mos zhvillojnë aktivitete të rëndësishme dhe aqë sa ata mundën, për arsye me qenë se ka qenë injorimi madhë për institucionet të Kosovës për kërkesat dhe ankesat e tyre, po ashtu ka qenë një mos angazhim aktiv i institucioneve qëndërore dhe lokale për të siguruar vendet e reja të punës, për të siguruar arsim cilësor. Kemë rastet e fundit edhe në Universitetin e Prishtinës që edhe po duan të mi demantu këto, ato na demantojnë neve, do më një studim jo cilësor edhe në Universitetin e Prishtinës. Pastaj siguria në shkolla ka qenë në një nivel ekstrem për sigurin në nivellet, siç është në vendet bashkohore. Institucionet tona, të paktën zyrtar, qoftë Ministrisë Kulturës, Rinisë, Sportit, qoftë ministrit të tjera që në një mënyrë ndërlidhen me rinin, gjithmonë thonë që ka prioritet rinin, me gjitha të rin, por edhe ju si Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës se thonit kundërtën. Qfarë po ndodhë? Po në institucionet, qeverin, ministrit, komunat, rinia e Republikës Kosovës është vetëm prioritet në letër, ndërsa angazhimi dhe forcimi i të rinjve në proceset vendimarse, po thuaj se për institucionet, tashe 15 vite pas luftës është një misioni pa mundur. Ato institucione të cilat e qojnë në qijel nivellin e sektorit të rinjës, ato kushtimesh me thonë popullor që mund mja maru e qefin vetit, se na gjdo dit po jetojmë në Republikën e Kosovës, gjdo dit vëpove projmë, edhe gjdo dit na dhe bashkëpunëtor të me jemi të eren edhe pishohëm gjendjen e sektorit të rinjës në Republikën e Kosovës. Nëse të rinjë të Kosovës janë kasht pak nashur me ato që i ka ofru shteti i Kosovës, sa do shteti ri që është dhe me shumë probleme, në një fazë të tranzicionit të stërzgjatur, nëse mund të them kështu, pse nuk ndodhë që të rinjtë e Kosovës të jenë bashkë për të kërku të drejtat e tyre? Pse të rinjtë e Kosovës nuk protestojnë, për shembull? Të rinjtë e Republikës Kosovës janë pjesë e gjitha iniciativave edhe qytetare, edhe institucionale, edhe organizative përmes organizatave të ndryshme të cilat po e ngrisin zërin nga dita në ditë. Unë është edhe një problem që
kë presion i madh ndaj sektorit të rinis, sidomos edhe ndaj organizatave të cilat ka parti politike të cilat vetë i themelojnë edhe vetë i drejtojnë, ka bënë që zëri i të rive të Republikës Kosovës tjetë pëthoj se i zëmët karshi institucionet dhe problemeve të ndryshme. Të rive të Republikës Kosovës kanë vullnet, dije, kulturë dhe arsim, por ti i që proceset e tyre për para, e kanë ngritë zërin, edhe të të ngritë së më dhe tani edhe tutje, por është një problem që të rritë e Republikës Kosovës hapsir mrena institucioneve edhe organizatave të ndryshme po ipet pak, por është edhe një problem që të rritë e Kosovës po thuj se tasht i kanë që durët për institucioneve të venit edhe nuk po mirën më me atë drejte. Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës si është mundësin e daljes nga një situatë në cilën gjendet sektori i rinisë në Kosovë? Këshilli i Rinisë Evropiane të Kosovës për mes kampanjave të ndryshme, që ka bërë dhe sënën të bëj, e ka prioritet avancimin e trive në procesin e vendimarjes. Ne në vitin e kaluar për edhe tani, gjatë gjithë fushatës zgjedhore, kem kërkuar nga liderët e partive politike, drejtues të partive politike, njerëz të shoqërisë civile që të na ndihmojnë që të ketë sa më shumë të rinë në listat zgjedhore dhe më pas edhe ata të rinë të zgjedhen. Kjo është e vetmja formë që në formën institucionale, të rinë duke qenë pjesë e Parlamentit të Republikës Kosovë dhe asambleve komunale në nivel lokal, të jenë pjesë e prekshme e vendimarjes në Republikën Kosovës. Është forma e vetme që në këtë formë ne t'i drejtojmë të rritë e venit, t'i trajtojmë problemet e tyre dhe këto t'i zgjedhim, edhe problemet e tyre t'i zgjedhim për mes legislacionit. Jemi i dëshmitar të asaj që ka shumë organizata të themeluara nga të rinj, të cilat ndoshta në shumicën e rasteve nuk kanë mundësi të veprojnë edhe për shkak të mjeteve financiare më anë të cilave do të mund të realizonin shumë projekte. A mendoni që institucionet tona po përkrahin sa duhet këto organizata? Thash edhe më parë që ka organizata që themelohen nga vetë partit politike për të rritë që frytëzohen në performa elektorale dhe me pastaj janë aktive gjatë 4 viteve të tjera ku nuk ka fushat ose aktivitetet zgjedhore. Ne muaj me parë dhe në këtë emision në duket e kemë përmendur që ka bi 5.000 organizata jo qeveritare që vetëm janë themeluar për interesat të ndryshme dhe janë pasive. Të rive të Republikës Kosovës ju duhen organizata studentore më të avancuar edhe nga kuadri drejtues, por edhe me pas një përkraje matë madhe për institucioneve. Por edhe institucionet e vendit e kanë pa që shumëzimi këty në organizatave dhe fundet e pakta që i kanë institucionet nuk mund më dhonë gjithve përkrahjen që ata e kërkojnë. A i bje kjo që të rinjë që përfaqësojnë organizatat ndryshme duhet tjerë më bashkëpunues më njeri tjetrin, eventualisht bëhë ndonjë shkrirje dhe tjenë më unik në misionin e tyre? Sahër, unë dhe ekipi em zbashku me donatorët në ndërkomtarë dhe Asamblejnë Parlamentarët Rive të Evropës, kem takuar mos të në qindra organizatë e ju qeveritare të rinjëve, ju kemë kërkuar që ta themeloj një klub për të bërbashkët të atyre organizatave. Që të bët një loj unifikimi, apo jo? Dhe të bët një unifikim dhe qëndrimet e të rive të jenë një dhe më të fuqeshëm drejtuar institucioneve të vendit. Dhe pse po ndodhë një situatë si kjo, kur mund të thuet që ka një loj përqarje mes interesave të rinjëve, shumë organizata dhe përfaqësimi nuk është i duhur? Thash edhe me parë që partit politike dhe institucionet politike ndërhyrjen e tyre po eshtin edhe të çdo organizatë rinore dhe studentore në mënyrë që ata të përfitojnë gjatë fushatave elektorale dhe zgjedhjeve. Por të rritë që i përfaqësojnë ato organizatat që janë shumë në Republikën e Kosovës, duhet të reflektojnë pozitivisht dhe të marrin seriosisht trajtimin e sektorit të rinisë dhe të mos merren me politikë. A jeni pro aderimeve të rinëve në parti politike? Diçka që ka ndodhur si vjet në një mënyrë më dinamike, më të madhe? Të rinjtë e vendit duhet të jenë pjesë e proceseve politike në Republikën e Kosovës. E vetmja formë që do të mund të rinjtë të ngritin në zërin e tyre karshi institucionet dhe mrenda institucionet dhe vendit. Por nga partit politike
dhe brenda partive politike, të rritë dhe kryetarët aty në forumeve që janë pjesë e partive politike, janë pothuajse të padëgjueshëm mrenda subjekteve tyre politike. Ju e dini burokracia që është mrenda subjekteve politike, ku fjala liderit është një dhe e vetme, ka nga provoja edhe nga bisedat që kemi në njerëz, konsiderojmë që mrenda subjekteve politike, kryetarëve të forumeve rinore dhe forumeve në përgjithësi, asë nuk ipet fjala mrenda këshilleve drejtues ose kryesisë ku janë, e aq më pak të dëgjohen. A reflektohet kjo edhe në kohën kur mbahen zgjedhjet, sepse jemi dëshmitar të asaj që së fundmi shumë kandidatrin ka pasur, që kanë qenë kandidat për deputet, por që rezultatet kanë dalë ndryshe. Këshilli i Unisë Evropiane të Kosovës ju ka bërë thirrje gjitha partive politike që të kenë më së paku 10 kandidatë mbrenda subjekteve politike. Asnjë subjekt, kryesisht këto të mëdhat, që kanë qenë dy partitë më të mëdha të vendit, nuk i kanë pasur më 5 kandidatë të rinë në moshë për të qenë në listat zgjedhore. Ka pasur shumë pak kandidatë në listat zgjedhore dhe aq më pak të zgjedhur Për parlamentin e Kosovës. E kemë vetëm një deputete që si pas legislacionit i takon sektorit të rinjës të zgjedhur në kuvendin e Kosovës. Mirë, pyetje e fundit, ju keni zgjedhur që vazhdimisht të mireni me problemet e të rinjëve. Besoj që nuk është punë shumë e letë. Një i ri të përfaqësoj kërkesat, interesat e të rinjëve të tjerë. Sektori i rinis dhe të rritë e Republikës Kosovës janë shumë në numër, përbëjnë më shumë se gjysmën e popullatës të vendit, po atë so janë shumë në numër edhe problemet i kanë edhe më shumë për nga numëri. Është problem të mirë me sektorin e rinis për shkak të problemeve të mëdha që ka, për është edhe problem të jetër për shkak që problemet që na krijojnë institucionet e vendit, ndonjëherë nuk i marrin edhe parasysh, ndonjëherë edhe kanalet private dhe personale me dikant do të më shëndërru për me realizu një qëllim tonin publik në këtë rast të sektorit të rinis. Unë po them që në vitin 2013-2014 e ka ekzistuar një vullnet i liderve kryesor politik që të nëndimoj neve këshillin e rinis Europianët Kosovës edhe sektorin e rinis në përgjithësi gjithë që nga bënd një plumëtur dhe krenar. Të të shpresojmë që në bas një viti me 12 gusht për sërit, flasim për rezultate dhe më të mira. Urojmë. Faleminderit.